Nëse kthehemi prap pak tek realiteti I përditshëm, cilat janë profilet e komunitetit të një xhamie, pra sot cilët janë si thosh njerëzit që vinë që frekuentojnë një xhami? Ka shumë, domethënë nga të gjitha shtresat, nga fëmijët që vinë në xhami të shoqëruar nga prindit e tyre, baballarë dhe së nënat. Edhe tek njerëzit e vjetër që mbas një jete po themi të mundimshme ose të lodhur ose duan të gjejnë prehjen edhe qetësinë e shpirtit që kanë punuar një jetë, po ka përgjithsisht edhe pjesa dërmuese, domethënë me shifra shumë të mëdha, janë të rinjtë, janë rinia. Po të shikosh kohët e fundit, ka pas frekuentim shumë edhe nga figura publike, nga intelektual, të cilët kanë kontribuar jo vetëm në cilësin e frekuentimit, po edhe në cilësin e kuptimit të mesajit dhe të përcjeles mesajit fetar. Kjo në arrit përgjësin edhe më tepër që ti shërbejmë edhe më shumë, edhe të mundohemi që, dhe më thonë, ti përkushtohemi edhe më tepër njerëzve që frekuentojnë xhamin. Ka nga gjitha shtresat, pa tjetër për rinia është dominuese, ka dash zodi, shumë të rinj, shumë të rinj. Jo vetëm netë e Ramazanit, po edhe ditët e tjera, po edhe ditët e premteve, sa që shpeshherë nuk mjaftojnë, dhe më thonë, xhamiat, po përdoren edhe ambientet publike rreth xhamisë për t'i akomoduar. Është interesant për Zotin. Shkoj ndonjëherë në xhami, sa unë vi I fundit, ose për predikim, ose për të mbajtur, dhe më thonë, faljet që bëhen tani netët e Ramazanit, shof njerëz të njohur. Them Zoti madh, domethën nga që nuk akomodohen dot gjithë në xhamin, në rrugë, ul aty në rrugë, them Zoti madh, domethën çfarë mund bëj besimi që një njeri, po them që është dikush I ulet me prulsinë më të madhe dhe me modestinë më të madhe, vetëm për t'u fal Zotit. Për Zotin. Është interesant. Kthehemi tek shillat, ka një tjetër aspekt shumë të shëndetshëm, shumë të dobishëm në këshillat e profetit pa Jezodit që vëmbi të kur flet për zebrimin, kur thot më të fortë ndër ju janë ata që kontrollojnë zemrimin, edhe kur pastaj flet për kontrollin e zemrimit dhe fuqin për të falur, ndërkohë që kush nuk falë, kush nuk arrin të falë dhe kush e lëshon zemrimin nuk është njëri I mirë. Interesant, dhe më thënë interesant edhe përqendrimi në tekstet fetare, Zoti tash përbleft. Interesant për Zotin. Normal, si që tham, zemrimi edhe hidrimi e rëson njëri unë gjukimin e drejtë. E rëson që njëri unë, dhe më thënë, dveproj si qenje humane. Në përgjësi në fetarisht të emi që djalli mallkuar depërton shumë kollaj tek njeriu në momentin që është një nga disa faza, po themi edhe njëra nga këto faza ose njëra nga këto momente është kur është shumë I hidhur ose I mërzitur. Dhe e ka qejf shumë këtë moment që ta shtyj njeriu të bëj veprimet e gabuara. Siç e thash, që mund të jenë edhe me pasoja të mëdha. Sugjerohet që të paktën nga ana fetare, të paktën në momentin që njeriu është I hidhur, mund të ketë marrë një lajm që nuk është I këndshëm, mund të ketë ndodhur diçka që nuk e ka përjetuar mirë. Dikush mund të ketë bërë një padrejtësi, po themi, që ai mendon se I kanë bërë padrejtësi ose diçka tjetër, një sprovë në jetë. Dhe në momentin që njeriu është mërzitet ose I hidhur dhe fillon ta përjetojë, asnjëherë nuk sugjerohet që të ndërmarr veprime. Ne themi nuk është keq që në atë moment fund njeriu të marrë avdes, të freskohet pak. Të fali mbase dy rekat, siç themi ne, për shkak të falet për Zotin, të qetësohet shpirtërisht dhe të shkarkojë energji negative. Të marrë të lexojë pak Kur'an, se Kur'ani është
ilaç, domethënë edhe ashtu. Konsultohet me njerëzit e duhur, me njerëzit që mund t'i japin një mendim që ja duan të mirën dhe ka besim tek ato. Dhe kjo do ishte gjëja më e mirë, domethënë që mos të bëj diçka të dëmshme qoftë në raport me veten, qoftë në raport me të tjerët. Zoti është i madh, edhe Zoti është falës i madh. Ata që falin i falë Zoti. Ata që kanë mundësi që të hakmerën, po themi, që të bëjnë dëm, mbas edhe më shumë se që u ka bërë, po preferojnë që të falin edhe zjenë që të falin, kjo është shumë fisnike, është shumë e vlerësuar tek Zoti. Madje ka tekste, hadithe fetare, po themi hadithe të profetit, thënje të profetit që i premton që ati që ka mundësi që të hakmerët edhe nuk hakmerët, ati Zoti i garanton edhe parajsën, varet edhe nga dëmi që është bërë, po themi, ose... Unë kam pasur fatin, kem një gjyshe që besonte, e ishte katolike. Besonte edhe jetonte për ditë me besimin e vetë, dhe çdo natë para se të flija e kujtoj gjithmonë atë përshpërimën e saj që falej nërsirë në një dhomë që ishim bashkë. Dhe gjyshe e ime thoshte inati është e zeza e Zotë. Mos ma inatë se i bëndëm vetës të ata. Unë kam pas probleme me zemërimin edhe me reagimin. Po shqyshur Zotit inatin atë ngarkesën e brëndshme që të bën që të rësojnë sytë ose mos shofësh qartë edhe që të rrish me menin që si do t'ja bëj tjetër. Thesh, e kam pas gjithmonë më pak. Dhe faktikisht prap vite ka jo që thash në fillim që sikur të abstragojmë komplet nga ideja që ekziston një fe që ka një udhërfys, që ka një libër të shenjtë dhe tjerë tjerë. Ndjekja e udhërfimit të librave të shenjtë është në fakt realizimi i dëshirës çdo prindi. Në fund, nëse shef, nëse bën një profil ideal, cili është njeriu që zbaton parimet e librave, ai është fëmia që çdo prind ndron të ketë kur fillon edhe i bën gjithë proceset e edukimit. Edhe është përtej zonës një besimi dhe zonës një besimi tjetër dhe zonës një besimi tjetër dhe këtu duhet vi tek një tjetër pjesë që është pjesa si tushe e pasojave të kuptuarit dhe të interpretuarit të fes dhe të feve në një mënyrë të gabuar që është pjesa e konfliktet mes besimeve të ndryshme të mishëruara tek grupe, tek individ që bazuar mbi besimin, bazuar mbi leximin e librave të shenjtë, bazuar me një lloj trushplarje të imponuar mbi librat e shenjtë, çojnë njerëzit në gjakderdhje, në vrasje, në... Thank you.